Përshëndetje, unë jam doktor Samuel Kristo, shefi i pavionit të pneumologjisë në Spitalin e Korçës. Sot ne sapo morëm dërgesë me ndihma për spitalin tonë, dërguar nga Organizata Shqiptaro-Amerikane Albanian Fighting Cancer me presidente zonjën Roberta Nashi, në bashkëpunim me Fondacionin Koslovski në Florida në Amerikë me presidente zonjën Fotini Kokeri, të cilët bënë të mundur marrjen dhe e këtyre pakove nga kompania Medwish, e cila është një kompani lider në fushën e dhënies dhe të ndihmave të pajisjeve mjekësore në Amerikë. Për ne është një ndihmë e madhe dërgimi i një aparati spirometrie i fjalës së fundit, MIR, i cili nuk ka qenë më parë dhe nuk besoj se është në spitalet e tjera të Shqipërisë, i cili do na ndihmojë për një ekzaminim më të mirë, më shkencor të pacientëve me sëmundje pulmonare kronike, të cilët do të bëjnë këtë lloj ekzaminimi. Kjo organizatë, siç thamë sipër, Albanian Fighting Cancer, është një organizatë e cila ka bërë një punë që në kohën e pandemisë, duke na dërguar ndihma dhe pajisje mjekësore, pajisje mbrojtëse dhe, sipas mundësisë, të gjitha ato aparate që ne kemi kërkuar, të cilat janë aparatet standardit të spitaleve amerikane. Ka qenë një ndihmë shumë e madhe për ne, sidomos dhe në kohën e pandemisë, kur ishte një bllokim shumë i madh dhe një gjendje konfuze për të gjithë institucionet. Gjithashtu dhe me ndihmën e zonjës Fotini Kokeri të Fondacionit Koslovski, kjo ndihmë është përmirësuar dhe është rritur akoma më shumë. Unë nga ana time dhe nga ana e kolegëve ju falenderojmë të gjithë fondacionet dhe kompaninë Medwish për këtë ndihmë të vazhdueshme, e cila ndihmon në rritjen e standardit të kujdesit tonë ndaj pacientëve.